Ishte ishte e let nga ana e fushës, me qa po, ose si u po. Kosha është i ekip me elementa të i. Taman kampionat e jurë në fjetën një avën tjetër, një avën dytë. Po asë përshqy se përbol kena Tiranë. Por, gjithë se duhet i përgëzoj djemë për motivimi që i baten, nëse nuk është e letë dhe kur kundërshtore i ka këtë kapacitet, nuk është shumë e letë me lutë, por, allë jeni falendari për qunët që i lanë maksimum. Si funksionoj skuadra? I knashur me... Thashtë, të pas për asysh ekipi kundërshtore, allë ato vetë letuar dhe janë që e shove që nuk mund të jabin 100% maksimum, se nuk janë shumë të motivum, por, Do rregullojmë disa gjëra që i parë sot në ndeshje për javën tjetër, do shpresoj që javën tjetër me Tiranën të jena një hap më sipër. Profesor, diçka për blerjen e fundit amerikanin që paraqit? Paraqitje mirë ishte, po prap ka përsëri ato gabimet e tija, duhet me hinë lojë tamam me ekipin u ngëshërtu me ta, edhe pse ka, nuk ka më shumë se lojë ditë që ja këtu. Por, thash, si ai gjithë ekipit, shpresoj që javën tjetër të bëjë një hap më tepër gjatë paraqitjeve të mia. Ka hapësirë mërkatë, po është mëllur, mund të ketë përsëri devizit? Mërkatë është e hapën dhe në muajnë janarë, për momentin nuk kena devizit tjera, nuk presim, duhet punojmë këtë ekip dhe shpresojmë të marrë maksimumin. Gjithsesi dhe pse për balë kishit një skuadër modeste, kjo rezultat dhe kjo fitore është një ugur i mirë për përshkëndimin e kampionatit. Këtë ma shumë dosha me thonë, se kisha frikë të ndrejtëm, se dosha me njës kampionat me fitores, të pas përshu se kur që është një nga nga ekipet matë, jose duhet të nëngrishoj, por në ekipet matë dovë dhe kabinatit. Thash, për aqitja e ty në e patë dhe ju vetë, me ekip të i, shumë të i madje, në disa të litarët vjetër që kanë disa kohë që losin në përkaterin në dytë, por shpesojmë që në nabi maksimumit dhe të bajmë rritën të lojën tonë, kjo është aja që në nevojitit ne. Në shë dytë, ku luhet dhe ku luhet? Në shë dytë e kemi në Tiranë, titën e shtu, është një nëshë e fështirë me kampionet e aktual të vendit. Ato kanë ato pikat kyqe, kanë bërë bleme të reja, kanë bërë një reorganizim për ekipit. Po për Tirana ka ato bugjetin e vetë që është fështirë mu konkurru me ta. Por në ndoshkëm atje, bëjmë për aqilitin të tozë, se jo, t'jelajmë fushën.